أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين والصلاة والسلام على أشرف الخلق والأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين تجثى فلندريمة تاكوين الله تمذروار وتم الله نفلندرويم وتم بريتين ديم ذا فالي كركويم باتشيا مشيرا بكيمة لوداتت صلواتت ذا سلامة الله تشوفشن برتدرغوارين تون تفوندت محمد عليه الصلاة والسلام për familjen e ti, shokët e ti dhe për të gjithë ata besimtar musliman që pasojnë rrugën e ti deri në ditën e gjykimit. Të nderuar vëllezër besimtar, selamu alejkum wa rahmatullahi wa barakatuh. Fillimisht e falenderojmë Allahun Teala që e kemi kaluë edhe një natë të mundimshme, një natë me sprova, një natë në të cilën jenë bërë shumë hargjime, është bërë shumë masrafi madhë. Tashmë o botë radit, gjdo herë, kur bëhet ndrimi i motmoteve, kur bëhet ndrimi i viteve, një pjesë e populates, apo ma mirë me thonë shumica e populates son, e manifestojnë edhe e promovojnë ndrimin e viteve, si kur të ndodhë diçka rëndësishme në jetën e tyre. As ma pak, as ma shumë, vetëm se kemi kaluë prej një dite në një dit tjetër, prej një muj në një muj tjetër, edhe prej një vit në një vit tjetër, që absolutisht nuk paraqet diçka të rëndësishme as në rrafshin privat, e as në rrafshin global, apo në rrafshin e përgjithshëm. Normal, njerëzit prej padijes i bojnë shumë gjana, dhe sigurisht ajo që kemi pa mbrëm ose dikush që ka përcjell me vëmendje, me kujdes, nuk jep diçka tjetër me kuptuar, vetëm se ende ka shumë ignorancë në mesin e popullatës son, ende ka padituri në mesin e xhamatit ton, edhe ende ka nevojë të flitet shumë këtij populli, këtij mileti dhe këtij umeti. Ka pra nevojë që të flasim ende shumë. Dhe natë e mbrëmshme na fletë qartë se sa e kemi popullin edhe xhamatin të përkatitur për kësi rastësh. Dhe kur ka kështu dhe me thonë kësi sprovash, kësi provokimesh, kësi ngjarjesh ku promovohen haramet në mënyrë publike, kjo është një fatkeqësi. Dhe nuk themi tjetër vetëm se qysh na ka mësuar pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, Elhamdulillahi ala kulli hal wa na'udhu billahi min hali ahli dalal. Që do të thot e falenderojmë Allahun në çfarë do gjendje që jemi dhe lusim Allahun që të na mbron nga gjendja e njerëzve të devijuar. E lusim Allahun që të na mbron nga gjendja e njerëzve të humbur, e njerëzve të paditur. Pra besimtari çdo herë, edhe kur on begati, edhe kur on sprova apo fatkeqësi, e falenderon Allahun e madhruar edhe është mirënjohës ndaj Allahut. Andaj nuk kemi shumë kohë që të humbim, se për ata dhe nuk kemi folë njaut e kalume, se as që ja vlen, do të thot të miremi shumë me ndrimin e motmoteve, ndrimin e viteve, është një proces që nuk ka fillu me neve, as nuk përfundo me neve, ndrimi viteve është bo dhe brand aktiviti, sepse kineset e ka një vit tjetër kalendarik, muslimant e ka një vit tjetër kalendarik, të tjirët e ka një vit tjetër, do thot nuk ka vetëm një vit, po kjo është pak që shifet ma publikisht, sepse manifestohet, edhe festohet, edhe shpenzohet për se te përmi, dhe popullion në basë asaj që kemi pa, do thot këto dy dite fundit, mund të konstatoj që jënë gjendje të mirë ekonomike,
por nuk janë gjendje të mirë intelektuale edhe psiqike. A për ndryshe gjendje të mirë janë, elhamdulillah, sepse kur ka njeriu para me shfrytzu për gjana të kota, të parëndësishme, të panevojshme, sigurisht se ka para edhe për gjana të rëndësishme me shfrytzu. Andaj ajo që është shqetësuese, ajo që është shqetësuese është kur i sheh edhe besimtarët, kur i sheh edhe ata që i kine për xhamia, ka e promovojnë, do me thonë, apo ka e festojnë, apo manifestojnë ndrimin e viteve, e kjo është e dhimshme. Kjo është, do me thonë, që ta djek zemrën. Kjo është që të mërzit, që mati që vjen xhami edhe e dëgjën ligjeratën e hoxhës, edhe e kupton mesajin, edhe do me thonjen e ndrimit të viteve, edhe pastaj deleve pran të kundërten, kjo është për mu shqetsua. Edhe ma shqetsu së është kur i promovan edhe antarët e familjes, apo postan me antarët e familjes, e i cingrojnë gotat, pa të bomit sinqert të vlazni, pëse s'po bomit sinqert? Ska qenë kun traditën tonë, kur baba jeme, nana jeme, gjyshi jute, gjyshja jote, gjyshja jeme, kur nuk i kanë cingru gotat, as kur se kanë festu kështu absolutisht? Se po dhe dikush, valla na pe mojmë që tradit, pëse kena pas na tradit. Nuk e kena pas këta që i kanë ka 4-50 vjetë, 60-70 vjetë, ta krejt e din që kësë ka qenë tradit e jonja. Qëto 3-40 vitet e funit pa ka hi, do me thonë, ka qenë një projekt, ndashta, i dikujt, ka qenë një projekt i dikujt me fut, qëto edhe me lanë, ndashta i komunista, ndashta i ateista, zote e din, pa nasi besimtar, ne kemi ndrimin e kalendarit islam, e kemi kalendarin hijrik, dhe me thonë kalendari islam, edhe na nuk e festojmë, nuk kemë në e farë fest aty. E tash nëse s'pe festojmë të ato që është në kalendarin islam edhe s'ta ka leju t'y feja me bona e farë shpenzimi, a me bona e farë manifestimi, a të rështruat pyetja, për çka duhet me shpenzu me bom masraf për gjonat të cilat nuk jenë tonat, se ju nëse janë nisni kështu prej sotit me një janar sot që jemi, e deri 31 dhjetor çdo muaj keni kanë festa dy. Për një farë feste. Kuna po i vjen mendje peçet një fest. Se cili që e ka në mendje peçet një fest. Jo dita e këtina, dita e këtina, dita e kësajna, dita e asajna, nata e këtina, nata natyrës, e gjelbrimit, e lamës, e filanit, e fistekut. Sa duash, nash i numran 50, mëna vitin, ndash 60, ndash 70, ndash 80, ku me ditë sa mri numri këtyne. Që do të thotë se na nuk pas një kohë me punu, na nështë të pudash ka me i promovu që të ofar festash, apo që të ofar dit të caktuara, apo ne të caktuara. E kështu që nuk po njëna komad, nuk po njëna rahat, kur për i shëf njerëzit të në gjami, e veprujnë të kondër të ne asaj që shpjegohet në gjami. Se për ata që kanë bo, që s'jën fetar, për ata që s'jën besimtar muslimon, absolutisht nuk po shqetsona, sepse ata që ka me i vetë zotë që a kini i bo. Pse ata ka me i pyt, a ke besu, a s'ke besu, s'ke besu, vazhdo, e ki i venin tënë. Ata që se kanë falë namazin, nuk e pyt, zote e festove vitin e ria se festove, e ke falë namazin? Jo, mere dënimin e dhimë shumë kryt ma beti, këto jenë pytje periferike, jenë pytje ansore për këto zote se pyt, a mo qaj që i falë namazet, qaj që i falë namazet, qaj që i falë gjëman, qaj që a gjëra Ramazanin, ata do të pyeten, valla edhe për një euro, apo edhe për 10 cent nëse dikush ka shpenzu prom ekstra, edhe për që ato ka mu pyet, se cilë e prej është. Kështu që mesajë është i qartë se gjemati joni, gjemijave tona, i krejt gjemijave, jo që i kësaj gjemije ka nevoj endë për mësime, për derse, këte kemi ditë, po ndodhin disa raste që po na dëshmohet edhe ma qartë, se duhet shumë, me u marë me gjematin, me punu me gjematin, sepse disa po kalojnë si kur në zansat, e dabët. Klas 8, klas 9 nuk e din tabelin e shumëzimit, që a du të me bo me to? Po du të me punu e, me mësu, me i thonë, hajtë të mësu si matematikës, edhe me i thonë, një herë një herë 2, 2, 3, 4, qështu të nej me 2, të nej me 3, të nej me 4. Se shumice në zansat tabelin e mësujnë me një, me 5 edhe me 10, që atë ma shumë se lodhin krytë. Ka në klasë 8-9 nuk e din alfabetin e gjuhës amtare. A i nese të botë politikanë, të botë patriot. E ta ka zënë patriotizmin, a nuk e din
sa zanore edhe sa bashktinglore i ka gjuha amtare, gjuha shqipe. Andaj që atët me e bo mësusi, me ta të të mu marë në klasë 8-9, mi amësu tabelën shumëzimit, mi amësu alfabetin, mi amësu gjonat elementare. Edhe në atë është, ka njëri që i fale që 50, që 10 vjetë, që 15, 20 vjetë, po du të mi amësu e gjonat elementare, edhe nuk është marë kur gjë. Marë mësë me mësu, marë mësë me ditë. Andaj, me përmbyllë se shkoj gjatë kjo hyrja, ra kjo dek e u pamë, thujnë, vjetrit. Ose thujnë gradë, dikush e thëtë këta. Edhe këto, rakja edhe shumë netë kështu të ngjajshme, po bijin edhe po e shohëm gjendjen tonë. Po na si besimtar musliman e falenderojmë Allahun që e kemi kuptu e fenë, edhe falenderojmë Allahun që i kemi kuptu dhe festat, edhe vlaznim, lejeni të jemi sinqertë. Na edhe me dashme bo shumë festa, po flasë festa fetare, festa që manifestohen kështu publikisht, nuk kemi ma shumë se dy. Festa e Fitr Bajramit edhe festa e Kurban Bajramit. Edhe me dashme i bonë e ti, nuk muj se kam legislaturën islame, legislacionin islam nuk e kam në dorë, nuk e kem në hoxhallart, nuk e kanë mëftit, më thonë më mledhë mëftit e botës, edhe bine një vendim, bënaj 3-4 festa. Ose dy, hishnë e njënë se shumë jënë dy. Asa të se kanë. Dhe me thonë në fejë, as nuk mujna me shtue, as nuk mujna me paksue. Në fejë, gjonat jenë të precizume. Në ka tash, për shembull, si vjet duhet kështu, e vitin e ardhshëm ashtu. Se nëse na kemi qasje në shëriatin islam edhe ndryshojmë na qyshdojmë, atër ajo nuk ka feje Zotit. Atër feja është e njeriut. Se në atë fejë që ka qasje njeriu me ndryshu qyshdën, me i po për shembull tri namazë, se jetojnë në vitin 2021 tash, e mi avletu njëzve se jetë apo thonjë dinamike, angazhime, ku ta dihune, atër që ka ndodhë? Ndodhë që e kuptojnë të tjertë mesajën se islami qenë ka fe e njeriut e jo fe e Zotit. Qenë ka fe e krijesave e jo fe e krijusit. E kështu që na nuk kena mundësi edhe ju me dash me u bo të devatëshëm e me u bo besimtartë mirë që shbohën fillim njerëzit kërë anisin me praktiku fejnë që atëherë dojnë një 5 namazë për kanë qeve 10 me i falë që atëherë. Se e marrin pak si me gjëks, ta në këta dhe e lëshojnë me gjëks. Dhe me thonë qyshe marrin me hygjime dhe me hygjime lëshojnë. Po në qatë fillim ju thonë 7-8 namazë falë, ata kanë qefë. Edhe dvejesin, a ka në isen tjetër me ba. Po ka danë më rëbëni që to që ka thonë Zoti, praktikoj e fejnë që ka praktiku pejgamberi, mësë shtë ma shumë, se balë del, elhamdulillah, e mjaftu është më është kjo. Kështu që nuk në mbetë tjetër vetëm se të vetë disohemi, edhe mësë jalom këtë fajnë hoxhallarve, po t'ja lëmë edhe vetit, marrim pak librat edhe të mësoj për fejnë ton të dashur, fejnë ton të përkryrë edhe të përsosur. E, pasi që feja është e përsosur, pasi që feja është e përkryrë, atëherë që ka në mbetet vetëm që të jemi mirë njahës, të jemi falenderuës ndaj krijuesit ton. Që nuk ne e ka lënë fejnë dorën ton me lujt në me ta, po e ka përsos, e ka kompletue, e ka përkryja Allahu i madhruar. Edhe qka, mas e ka përsos, e ka përkryja Allahu i madhruar, na ka të reguë se është i knaqër që ju ta keni islamin. Çdo komentim ndryshe është lloj hipokrizie. Çdo shpjegim ndryshe është lloj munafiklaku. Sepse Allahu, kur të regon se e ka plotësu, e ka përkryja, e ka përsos fejnë, në fund që a thëtë, Waradhitu lekumul islame dina. Dhe jam i knaqur që islami të jetë dini juaj, që islami të jetë feja juaj. E të mendohet ndrysh pastaj. Ja, s'ka me, sa shme rëndësi, s'ka lidhe. Me rëndësi është me njofë një zëtë. Qysh e njefë të një zëtë? Dikush e njefë zotin që ka fmi. A në regull kjo. Po edhe e ka besim, po e ka të gabuar. Po edhe e po e adhuron. Po e adhuron gabimisht. Dikush e ka që jamu që ka lindë Zoti. Runa Zot, me mendu ashtu është, fatkeci e madhe, me mendu se ka lindë Zoti, ditë lindje e Zotit. Atëre, runa Zot, nëse pas ka lindë, e kur i vjen momenti i vdekjes, çka do të bëjmë na pas Zot, qysh do të jetojmë pas Zot, qysh do të funksionon kjo gjësi pas Zot. Një avion është, edhe s'po mundet pa pilot me shkuet.
Edhe çka i ka mrena 150, 200, hajde këta bëjingat e mdhej 3-400 ulltar, çka? 300 ulltar s'po mujnë me ulltu pa kënë, pa udhëhecin e ati mjetit. Ose një lokomotiv me 20-30 vagona. Drejt e ka rrugën, po prapë se prapë du të me pas kënë, udhëhecin, prisin, atër gjësia mës me pas Zotin, qysh funksionën? E ata që thujnë se lindja e Zotit tonë, apo kjo, apo ajo, ata du të me paramendu që kanë edhe vdekin e Zotit të tyre. Na nuk e kemë se Zotit ynë asë nuk lindë e asë nuk vdesë. Edhe Zotit ynë nuk ka fëmi, se dikush ja kanë veshë, ka thonë me lachet, janë vajzat e Zotit. Dikush tjetër për injerancës ka thonë pejgamberët, janë bitë e Zotit. E asë ata e asë ato, nuk janë asë vajzat asë bitë e Zotit, po jemi robrit e Zotit. Andaj qka? Është begati e madhe kur e sheh përsosmërinë, kur e sheh kompletimin e fesë islame, pe anën e kujt, pe anën e krijuesit. Andaj vëllazër, mos dyshani në fenë e juaj, edhe mos mendoni se sikur ti shkon kështu, i shkon ashtu. Se dikush po mendon, po thotë sikur ti shikon do gjona që shton këtë situatë, këtë rrethon, do të rrishin po kështu. Po Zoti, para se të krijon njeriu, para se t'i krijojnë gjinët, para se t'i krijojnë me laqet, Zoti e pa krejt një herë, çka po don me bë. Sepse Allah nuk është sikur njeriu me miu dasht një projekt gjigant e dal ngadal me punu atë me dikan, sikur te na për shembull në ndërtesë me bën xhami me, po do të me punu 10-20 vetë. E sa firma, e sa kuta dione, bëhen po akia 100 vetë. Kur të kështu është 4-5 kat. Në ndërtesë do të ka që do të me punu 20-30 vetë, 50 vetë, 100 vetë. Një kompjuter sa koka du të me punua, një telefon të menë që me kështu me, atë Zoti kështu s'ka. Zoti qka dënë, veç i thëtë, kun, feje kun, bëhë dhe bëhët. Edhe Zoti e ka pa dhe 21-shin, edhe 30-shin, edhe mas 500 vjetë, mas 1000 vjetë, edhe 10.000 vjetë, i ka pa Zoti gjendin. Edhe të mendohet ndryshe, atëre është mos njohje fesë, të mendohet ndryshe se s'pona përshtatët islami, se rrethonat jenë të tjera, është shpifje ndaj fesë të Zotit. Dhe nuk na mbetë tjetër, vetëm të jemi mirë njës, të jemi falëndërus ndaj Zotit tonë. Të jemi mirë njës, falëndërus. Qysh me qenë mirë njës, falëndërus? Djetarët i stem kanë thonë, janë tri mënyra të falëndërimit, të mirë njohet ndaj Zotit. Mënyra e parë, mirë njohja falëndërimi me zemër. Dhe kjo është kryesorja. Me zemër tonë dhe me ditë, që shka kije, prej të mirave, njëtën e kësaj bote, asë një nuk jam prej teje. Krejt janë dhurat prej Allahut Teala. Për ata dhe Allahut thot, wa ma bikum min ni'metin, fe min Allah. Gjdo një met, gjdo mirësi, gjdo dhunti, gjdo begati që e kije është prej Allahut. Andaj mos u livda, mos i tjetë gjoksat. E keni po këta vlaznia që kanë fëmi shumë. I kona kë i jemi, e kë i jemi, o mashallah, Allah një ashtatë ho që këtë gjyksi i ka ba. Pun të madhe pas ke pas bati. E që ta gjyksa që pojen krejt, rumullaka, rumullaka, s'po më ne bën as një heq, qka ke problemi tina? Ti ma i zoti se aja? Jo, mërë vëllat. Jo, mërë vëllat, ti ke krytë qefin tënë, e ke shfryje pëshin tënë, zoti e ka ba. Ose i tjetër që ka shpia shumë, a përshek të shpia që shku mëra nispa, që këj ka bo, e si ke bo heqë, vallaj. A s'din me i bo bilet e ato. Po qka Zotit të ka që u të ka bo ty se bepë dhe u kry muhabeti. Andaj qka nuk duhet mi a pranu veti që unë e bona këta e unë ato, unë ato. Po qka Zotit e boni këta, e Zotit ato, e Zotit neve, Zotit krejt gjësine, krejt të të mira. So na krejt me mujt me i bo, tokën s'kishëm mujt me bo, krejt me mujt me i bo, qilën s'kishëm mujt me bo, krejt me mujt me i bo, ajrin s'kishëm mujt me i bo. A keni poshtë ashtë këta vlaznia që kam poshtë problem me COVID-19? Mas shtiri po të regojnë ish kur, do me thonë puton alke frima, po të mungaj kë oksigeni, a na 24 ore kemi, alhamdulillah. Andaj pra, mësu mashtra me umbur, me ulavdu, se unë e kështu në ashtu, po thuj, krejt jenë prej Zotit. Pra falenderimi kryesor është me zemër, me ditë se gjithë shka, qka kemi, është dhurat prej Zotit. Edhe feja që kemi, është dhurat prej Zotit. Se Zotit në ka uzuë, se ka mujtë në alonë edhe neve rrugë që shikalonë disa të tjere.
E dyta, vllazni, kur të folim për të mirat, për begatit, për dhuntit, krejt çka ja adresojmë Zotit, ja atribuojmë Zotit, jo vetes sonë. Përmenim, po jo me umburë e me u livduti me të mirat, po çka përmenit mirat që ti ka qu Zotit dhe thuje, elhamdulillah, ma ka qu veshën, elhamdulillah, ma ka qu mbathjen, elhamdulillah, mi ka qu mend, ma ka qu ushqimin, ma ka qu familjen, ma ka qu shtëpinë e këtë jetër, në këtë jetër. Se alejohet me përmend për me falëndëru Zotin, po se Allahu Teala thot: "Wa amma bi ni'mati rabbika fahaddith." Për begatit e Zotit tënd që ti ka dhënë, fal për to, fal. Amo jo ti më livdua, po fal që Zoti ti ka çuar, falëndroje Zotin. Edhe e treta dhe me këto po e përfundojm, pasi Zoti na e ka dhënë këto të mira, me këto të mira me adhuru Zotin. Për shembull, për shembull. Ta ka dhënë Zoti mendjen. Edhe ti mundesh me mendu edhe me logjiku ma mirë se 10 vetë. Shfrytëzoje këtë mendjen tonë me bo, diçka që asë mujnë me bo që ta 9 vetë. Se mendja jo të banë sa 10 vetë. Ta ka dhonë Zoti fuqinë fizike, kryjë do punë që asë mujnë me bo këta tjerë që janë matë dopseti. Ta ka dhonë Zoti pasunin. Po, adhureje Zotin me pasunin, qka jep zekat, jep sadaka, sa ma shpesh, se Zoti ta ka dhonë. Pra, çka do që të ka dhënë Zoti, pej mirësive, që ato të mirat, shfrytëzoj në ibadet, në adhurim. Edhe shtu gjymëtyrët e trupit, pej ma e koke, se po, çka i kemi, edhe këtu e ndhërat prej Zotit. Andaj çka? Punani me to, edhe shfrytëzoni këto në pun të mira. Qyshi tha Allahu Davudit a.s. E'melu ale Davud e shukra. Punani, oj familje Davudit, duke qenë mirë njës, duke qenë falëndërus, Allahu na bof neve edhe juve prej atyne besimtarve musliman që e kuptojnë të vërteten e jo veç kaq, po edhe pasojnë atë, e kuptojnë të kotën, e kuptojnë të kotën, të pavërteten edhe largohen prej saj. Andaj, kjo kishme qenë mesajët tërë kësaj që ka thëmë na. Pra, me kuptu të vërteten, po pas të edhe me praktiku atë, me kuptu të kotën, të pavërtetën, edhe me u largu për i sajna. Edhe shka, edhe me shenë mirë njës falëndërus dhe Allahot, që na ka mundësu me dalu të mirën prej të keqës. Allahu na falët neve, Allahu i falët prindri tonë, djetarët, ulemat tonë, mësusit tonë, të gjithë muslimanët, gjematin tonë, deri momentin kur e dorëzojnë shpirtin, qofshin mirë njës edhe falëndërus Zotit tonë për këto të mirat të shumëta që na i ka dhanë. Walhamdulillahi, Rabbil Alemin, wa sallallahu wa sallam ala nebina Muhammed.